E përshëndetit të gjithëve, mirë se erdhët në një video tjetër nga Gota News. Unë jam Tatani dhe sot kam dalë që të pyes njerëzit këtë preferoni: një person që është i aftë në seks dhe nuk e ka dhe aq zemrën e mirë, apo një person që është shumë flori, mirë po nuk është aq i aftë në seks. Le të shikojmë se këtë zgjidhin njerëzit. Stimoj dot me këtë. Nga mendimet e tua personale. S'kam ndonjë mendim për këtë, me të drejtën. Po ti çfarë do preferoje më shumë? Trurin. Cilin? Trurin. Trurin. Do të thotë që ai tjetër njëri i mirë i formuar, por që jo domosdoshmërisht i mirë në seks. Nuk ka rëndësi seksi ashtu. Po. Do të mësosh. Ta mësoj vetaj. Që ka zemrën e mirë. Pse? Pse më përshtatet mua, prandaj. Po pjesën e seksit, nuk e konsideron të rëndësishme? Edhe bëhet. Po s'që edhe bëhet, nuk. Do të mësojmë. Po. Atë të parin. Që është mirë në seks. Jo, jo, atë të parin. Nuk është mirë në seks. Pse kështu? Po, sepse jeta nuk është vetëm seks. Kështu po, që por... mund ta kalosh jetën vetëm. Po, do mësohet, pastaj me kalimin e kohës, janë sa gjëra që ai mund të fitoj. Do mësosh ti? Po, do ta mësoj unë. Po, se ke parasysh, domethënë me vërtet nuk është seksi gjë më rëndësishme, por është ndër gjërat më të rëndësishme, a kupton, për ta mbajtur lidhjen të lumtur. Në rast se mësoj vetë, pasi se do jetë. Ja, dali, pasaj të bëhet njëri tamë. Ja, dali, të bëhet robë. Seks. Varet. Ka se varet. Po tani ajo që është seks, si është më tërhejtë, se edhe ajo është e mirë. Edhe kjo tjetra mund të marrës... Ka zemër në mirë, është gocë për shpidëm. Po pra, mund të marrës për seriozi, kurse të tjetra në mirë sa për të kaluar kohën. Gjo pak tani... është pozitive në çdo pjesë, është pjesë e jetës. Por fillimisht njihet personi, se s'mund të shkosh të bësh seks që ditën e parë, as ditën e dytë, kuptohet. Njihet pas një muaji. Pas një muaji, pas dy, njihet personi dhe normalisht është më mirë kur është me një zemër të mirë, edhe kur bën seksin e mirë, nuk është pse. Pra shiko. Shiko, janë të dyja bashkë, se ndonjë tani okay, ka zemrën e mirë dhe fillon të lodhi në atë aspekt, të rrof zemra. Kurse kështu të paktën edhe po që personi keq të paktën ca orgazma edhe ti e... I fiton pikët atë pjesë. E, tani jo kriminel, o? Jo kriminel farë, po kam të kjo pjesë, a kështu pak arrogant, pak harbut. Ju shkon që unë ala ja pjesë. Ju shkon. E pasaj duken si femra, unë femër jam vetë. Pikërisht, pra, që unë ojë shkon që t'jen qikë të qinjë. Duhet t'jen pak. Këtë dhe dytën. Këtë dytën? Që është mirë në sekë? Jo, e para. Nga zemrën e mirë. Po mirë, pra se seksi deri do vi një moment që do i kiri një, këshu që do ngellet misje këto që. Zemrën e mirë. Po seksi për ty të më thonë, do është një faktor i rëndësishëm në një lidhje? Të rinjë jemi. Besoj se nuk po them në një gjithë të re dhe asë në një gjithë të veçantë që si thonë, njeri është paqë i rëndësishëm sa edhe karakteri, po është paqë i rëndësishëm sa edhe fiziku. To edhe nuk mund të dashurojsh me një person vetëm për shpirtin, të ketë edhe... Fakte, faleminderit. Okej, mirë. Do zgjidhe një person që është i mirë në seks edhe zemrën e mirë e bëja rrugës. Po si doja bëja zemrën e mirë? Varet aftësia ime, jo. Do më thonë, seksi është goxha i rëndësishëm apo jo? Seksi është goxha i rëndësishëm për të pasur një marrëdhënie të shëndetshme. Fakte. Sa do këshilloje njerëzve që po na shikojnë, domethënë si duhet i zgjedhin personat, që të jenë të aftë në seks apo të shkojnë te ato që kanë zemrën më të mirë? Një person që ta bëjnë të ndjen mirë. Okay. Në seks. Në të gjitha kuptimet. Po më së shumti në seks. Po dhe seksi pjesë kryesore e jetës është. Seriozisht e ke? Po. Këtë do zgjidhe personalisht? Atë që të ishte më e mirë. Si? Një kodë që ishte më që është e mirë. Kjo ishte dhe intervista për sot, shpresoj të këtë pëlqyer, mos harroni të bëni like dhe subscribe aty më poshtë, dhe deri herën tjetër, kalofshi mirë.